për të marrë, kishe një mbi vendosje në pronën time, dhe e qova dhe një hipotek nuk po gjithë dhe zbatim e vendimi i gjukatëve. Por falë emisionit tuaj, Stop, që bërit të mundur me interesimin e juaj, ne i ko shumë rekord, arriti, erdi në hipotek dhe mi herë mora këtë certifikat që unë sot e gëzoj. Do me thënë është bërë regjistrimi pronës tënde? Tani unë gëzoj pronën ligjërisht, është bërë regjistrimi pronës time. Tani unë jam rregull, domthonë, pas shumë vujtje unë sot arrita përfundimisht e mora. Prandaj edhe një herë u falenderoj jashtë mase, ja është një emision i mrekullueshëm, të cilët ndiqet me një respekt jashtëzakonisht nga të gjithë ne çdo natë. Prandaj u falenderoj edhe një herë. Jam shumë shumë i njohës. Faleminderit edhe ta gëzoni pronën. Ju faleminderit dhe ju faleminderit. Ore që po kujtohet, sot në drek, më. Më mori dikush telefon që bërtiste nga gëzimi. E mora, ka që kujtohet. E mora, leje, tokën, falë, saj bira. Ky ka gjithë, me shimuri. O, po ti ka gëzosh, po që gëzimi. Jo, po sot e di kam tha. Do shkojnë në shpiva dhe nuk dhe i bi deres. Dhe bi me shken që rënea dhe u dere më tanë. Sa dalën të shpiva që ka dhe dhem. Ja, kush është burë. Ja, e mora, më. Gja shvjetë për te, pa e mora.